Nëse shtypni Google App Engine në Google, linkun e parë që do të shihni këtu është cloud.google.com. Ky do na dërgojë neve në faqen zyrtare të Google App Engine. Çka është Google App Engine? Kjo është një platformë e cila shërbehet mbi infrastrukturën e Google Cloud. E shihni këtu është Platform as a Service, që do të thotë se ne do t'i përdormi vetit të ndryshëm, teknologjinë e ndryshme që Google Cloud neve na ofron, cila është shumë e fuqishme. Aplikacionet ndryshme janë ndërtuar mbi këtë platformë. E marrim një shembull këtu, case studies blossom.io, e cila është një aplikacion që shërben korporatat ndryshme sikur që është Twitter, Facebook, Amazonin e kështu me radhë, për menaxhimin e projekteve. Do të thonë është një aplikacion i cili është ndërtuar mbi Google App Engine. Aplikacione tjera janë sikur Instagram, është një Khan Academy, është një ndër aplikacionet që ka miliona shfrytëzues për mësimdhënie, Khan Academy, ndoshta disa prej juve keni dëgjuar për atë. Por do të thotë se kjo është një platformë kogja e fuqishme që neve na shërben me vegla të ndryshme që kur aplikacioni jon, qoftë website apo aplikacioni telefonit apo një lojë, nëse ne rritemi me atë aplikacion në miliona shfrytëzues, atëherë do të nimi veten më rehat ta përdormi Google App Engine, se kjo e mirëmban të gjithë atë infrastrukturë. Do të thonë na shërben me databaza të rrjedhshme që ne nuk kemi nevojë të shpenzojmë shumë kohë se si ta ndërtojmë databazën që të përkrah një komunitet masiv, apo me storage, me hapësirë në server, me shpejtësi e kështu me radhë. Domethënë ka veti të ndryshme që neve do të na shërben. Edhe ne do ta downloadojmë këtë SDK, do ta downloadojmë këtë platformë edhe ta përdormi për një website që ne do ta ndërtojmë me Python, okay? Nëse klikon te Try it now, kjo do na dërgojë neve te një formë që ka disa hapa dhe ju do t'i mbushni këto hapa. Unë vetëm se kam downloaduar këtë SDK, këtë platformë, do ta klikoni në Python, do të përdorni gjuhën programuese Python, po e shihni se mund të përdorni edhe Java, edhe PHP, edhe Go. Edhe nëse shkon te hapat më poshtë, e shihni ju jep fajlat kryesor që mund t'i downloadoni për fillimin e aplikacionit tuaj. Unë nuk do t'i downloadoj këtë, për shkak se do ta ndërtojmë prej fillimit ne. Edhe këtu poshtë mos harroni të shtypni sistemin operativ që ju do ta përdorni. Unë kam Mac, ju mund ta përdorni për Windows, nëse domethënë e downloadoni Google Cloud apo Google App Engine për Windows, okay? Run your application, edhe shko deri poshtu dhe krijo projektin tuaj. Pastaj do të kesh një mënyrë, pastaj do të kesh një link që ju mundson të downloadoni Google App Engine, okay? Pasi të downloadoni edhe hapni atë, do të keni një dritare kësi lloji. Në Windows duket pak se më ndryshe, por do të keni të gjitha butona këtu që i shihni run, stop e kështu me radhë. Edhe poshtë keni plus, minus edhe brenda një tabelë e cila do t'i futmi projektet tona. Së pari do ta futmi domethënë projektin e një website që do ta ndërtojmë së bashku. Atëherë kalojmë në videon tjetër që do të flasmi se si ta marrim një website që kemi ndërtuar me HTML CSS, një template ndoshta që e kemi downloaduar prej diku tjetër, edhe si ta futemi atë në Google App Engine edhe ta shërbejmë atë përmes Python, kodit Python, në serverin që do të lansojë Google App Engine për neve.